Ambasadori ishte bazë në Prishtinë Jeffrey Overnjer në konferencën ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi. Përndër 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, ka lartësuar figurën e presidentit historik të Kosovës Ibrahim Rugova, duke thënë se ai ka qenë inspirim në këtë karrierë që kemi ndonjëherë si diplomat që përvajsojnë vendet tona. Her pas here ne urkon të japim mendime që shkojnë shumë përdi mundësive tona dhe sot është një nga ato ditë. Nuk besoj se mund të flas drejt për presidentin Rugova, ka thënë fillimisht ambasadori Overnjer. Ish kryeministri italian Massimo D'Alema ka kujtuar kohën kur ishte i takuar me ish-presidentin e Kosovës Ibrahim Rugova. A i tha se më shumë se kur Ballkanit i duhet fryme Rugovës. Si pas ti Rugova thoshte se pavarësia e Kosovës do të stabilizon të rajonin. Rugova, ky intelektuali i madh, kam pasur kënaqësi të takoj dhe të diskutoj për fatin e vendit të tij. Sot përderisa kujtojmë Rugovën, veç për rikujtojmë sakrificat e popullit të Kosovës, tha i në konferencën ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi. A i tha se takimi me Rugovën ka qenë mundësi e jashtëzakonshme.